krajolin tip. Tik tak, tik tak, zemlja tiho zip. Zilja tring, zilja, zilja tringo. Thank you.
15 shtator. I dashur ditar, ndihem pak i mërzitur. Pas disa ditësh fillon shkolla. Të kuptohemi, unë e dua shkollën, por më pëlqen më shumë të luaj. Nga ana tjetër, më vjen i natë, se të gjithë të rriturit, kur më takojnë, më thonë. Edhe pak ditë pushim të kanë betur. Unë mendoj se është më bukur t'jesh i rritur, se nuk shko në shkollë, por babi më thotë se edhe puna është një shkollë. Ia gjyshi im, me gjithë se 65 vjeç, e përdor kompjuterin më mirë se unë. A i... Fishta, Shqipnia, edhe Hana do t'a di, edhe djeli do t'ket pa, se për qarë kësaj rotulie, si Shqipnia i vend nuk ka.